Ndryshe nga sa u shpresua, në segmentin rrugor hadroi gjegjen mirëditje dhe këtë vit nuk do të investohet. Burime të sigurta të informimit për Puga Televizion bën të ditur se teksa faktor lobuan për fillimin e investimit në rikonstruksionin e segmentit hadroi gjegjen mirëditje, kur çështja ka arritur tek kryeministri Rama, duket se përgjigjja e tij ka qenë e prerë. Qeveria nuk hyn borxh për rikonstruksion e rrugësh, duke lënë të kuptohet se situata në segmentin rrugor të Gjegjenit do të vijojë të jetë e tillë për një afat që nuk dihet se sa do të zgjas. Të njëjtët burime i bën të ditur Puga Televizion, se tashmë drejtoria rajonale rrugëve në qarkun e Shkodrës ka filluar procedurat për përgatitjen e tenderit me anën e të cilit segmenti rrugor kryqëzim hadroi Gjegjen mirëditje do të mirëmbahet përmes kompanive private të cilat deri tani nuk kanë përmirësuar asgjë në këtë segment rrugor. Ndërkohë që për llogaritjet e parave të harxhuara për tenderat e mirëmbajtjes, do e kishin asfaltuar plotësisht segmentin e pagëzuar me emrin Rruga e Vdekjes. Përkundër refuzimit që i bëhet investimit për rikonstruksionin e këtij segmenti rrugor, përfaqësuesit e mazhrancës këtu në rrethin e Pukës, të cilët ende nuk kanë dëshmuar se mund të bëjnë diçka për komunitetin, duhet t'i kujtojnë e prorve të tyre se janë pikërisht ata që në takimin elektoral të Gjegjenit premtuan rikonstruksionin e plotë të segmentit rrugor hadroi Gjegjen mirëditje.